Dihet që në administratën publike janë emëruar familjarë pushtetarësh e politikanësh të çdo ngjyre, krushqi, shok dhe persona të lidhur në interesa ekonomike e korruptive me ta. Por një skandal tjetër I denoncuar në Pamfleti, gaburime brenda departamentit të administratës publike, DAP tregon se nepotizmi e klientelizmi I punësimeve në zyrat e shtetit është bërë me prenotim vendeshe postesh drejtuese. Fakti është ky. Prej 1 deri në 2 vite, nëpër ministri, drejtori qendrore, inspektoriate, administratat rajonale, janë 1300 vende pune bosh, të cilat mbahen pezull e nuk plotësohen nga drejtuesit. Shkak nuk është mungesa e të diplomuarve, specialistëve, fondi I pagave, apo mungesa e kërkesave për punësime në administratën publike, por mbajtja e këtyre vendeve bosh, derisa të diplomohen familjarët dhe miqtë e tyre që studiojnë brenda e jashtë Shqipërisë. Sipas denoncimit, këto vende pune bosh, ministrat dhe kryedrejtorët po I mbajnë gati për fëmijët e tyre të deputetëve të çdo krahu dhe për fëmijët e afër biznesmenësh që I kanë pronë notuar. Plotësimi I vendeve të punës bëhet me kërkesë kur të duan drejtuesit, pra kur fëmijët e tyre diplomohen me bachelor e master, duke usajuar letra konkursesh fiktive në komisionet e ministrive, drejtorive dhe departamentit administratës publike, ku fitues shpallën vetëm familjarët, miqtë e njëri tjetrit e ata që I ka parosin vendet paraprakisht. Te nuk është çudi që në çdo fillim shtatori, nga 200-300 vende vakante në administratat e pushtetit qendror, plotësohen me ata që kanë përfunduar studimet, të cilët rezultojnë familjarë të pushtetarëve dhe politikanëve majtas e djathtas. Në Ministrinë e Financave dhe 10 kompanitë që varen prej saj janë 363 vende bosh. Në zyrat e Ministrisë së Shëndetësisë me gjithë drejtoritë rajonale janë 257 vende. Në Ministrinë e Mjedisit janë 54 vende. Në Ministrinë e Arsimit me gjithë drejtoritë rajonale janë 97 vende e të tjerë, konfirmuar edhe nga Komisioni Mbikëqyrjes së Shërbimit Civil. Për shembull, për një vit e gjysmë në Ministrinë e Tigrit po mbajnë 26 vende pune bosh pas një pengesë ligjore, ndërsa në Ministrinë e Ballukut dhe kompanitë publike që varen prej saj janë 197 vende pune bosh në zyra, të cilat do plotësohen kur të mbarojnë studimet, ata që janë paracaktuar nga kryeministri, ministrat, deputetët dhe biznesmenët me fuqi të babloku. Është absurde edhe ta mendosh, por në Ministrinë e Shëndetësisë, në Drejtorinë e Shëndetit Publik, në Inspektoriatin Shëndetësor dhe Agjencinë e Barnave, prej 4 vitesh po mbajnë 36 vende pune bosh, derisa të diplomohen ata që janë paracaktuar për t'u emëruar, që sipas informacionit, jo rastësisht rezultojnë fëmijë, nipër e mbesa politikanësh. Dhe në Bankën e Shtetit, po mbajnë 13 vende pune bosh në pritje të diplomimit të familjarëve të klanit politiko-shtetror, siç u veprua me emrimin e vajzës së Ridvan Bodës dhe të kryetarës së kuvendit Lindita Nikolla. Ky marifet po bëhet edhe në presidencë, kryeministri, ministrinë e brendshme, universitete, gjykata e prokurori, në organet e larta të drejtësisë, KLP, KLG, ILD, gjykata e lartë, gjykata kushtetuese, madje edhe në dy institucionet e vettingut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.